Jam këtu me Kristiano Xhanarin, jemi në zjarr televizion, në emisionin I Pavarur, dhe po përpiqemi të shpjegojmë ja dy gjëra nga aktualiteti I javës. Pati kjo javë, do folën të gjithë, mbaroj, s'ka të flasim më, do vazhdojmë me këto gjërat e tjera. Dashin, keni parasysh Dashin? Dashin më që ka qenë deputeti I Partisë Demokratike, që tani është krye-inspektori I Shqipërisë, pra në gjithë inspektoratet, në krye është Dashi që I priko 5, po besoj përkohësisht, besoj unë. Jo se kam ndonjë informacion, po ma ndjen hunda ime Degoliane, ka pas thënë një miku im, ma ndjen kjo hunda që Dashi shumë shpejt, pra mot, në këtë kohë, do tjetë kryetari I Bashkisë Peqinit. Ma ndjen mua hunda. Se nuk e di se ku vajtën të cila deputete e PS-s në qarkun e Elbasanit votat e Dashit në zgjedhjet e kaluara, Dashi u bë krye-inspektor me perspektivën që tjetë kryetari I Bashkisë në një qyteti të mrekullueshëm si ai I Peqinit. Ma ndjen hunda kot po themon. Dhe trajnimi I inspektorëve, fokus, transparenca dhe efikasiteti në teren. E ka bo, e ka myt. Ai që ishte para Dashit, as si ndje I zërigoj dhe as dije kush ishte deri kur u largua. Ndërkohë punët bëheshin. Inspektoratet funksiononin, mirë keq, pa rëndësi ka dikur dilte një skandal këtu, dikur dilte një punë e mirë atje, nuk ka rëndësi, funksiononin. Vjen e ditë që na del Dashi. Si u rrika Dashit pa dalë televizor, se siç duket po pret TV letra që mot jetë kryetari I Bashkisë Peqinit. Dhe kryetari I Bashkisë Peqinit flas që ka vetë ca premtime, jo Dashit, po nga peqindashësit e futbollit që të ketë edhe ndoshta investim në futboll. Se ky është tifoz I çmend. Dhe do me dalë në televizor. Dhe në televizor, dhe më falni për shprehjen pa ja fut pordës. Trajnimi I inspektorëve, fokus, transparenca dhe kujt po I plas? Kujt po I plas? Një gjë deshëm, ne kur e dëgjuam që folin shumë. E slajd. Pra si ato gratë e këqija. Ju duhet vini këtu, unë hap telefon, se më mbyll telefonin, por se hap telefonin, unë hap dhe notën, telefonin bie telefonin natën. Më bet kot vari bidonat, por gjithsesi tha që do të kemi transparencë, kush e shkel do ta kpus mes, do ta thyn mes. Tani gjithë këto budalliqe, trajnimi I inspektorëve është pjesë e punës. Inspektorët duhet kanë afate dhe mandate, të cilët natyrisht duhet të kualifikohen, do të marrin pikë ose ikin. Transparenca dhe efikasiteti në teren. Çdo thotë efikasiteti në teren, qofse inspektori shkon, bëhet një plan. Dhe ky plan është një plan pune. Plani punës përshkruan dhe metodën se si do inspektohet, dhe kaq mbaroi ky mohabet. Transparenca do thotë që shefi e di që ky do shkojë për inspektim, shefi merr rezultate, media dhe gjithë opinioni publik dhe gjithë sistemi merr informacione. Çka ka thënë Dashi, ose çka ka dashur të thojë Dashi? Dashi po thotë që unë po punoj dhe po bëj punën që për cilën paguhem. Këtë ka dashur të thojë. Po hunda ime Degoliane thotë, ky do të dalë në media, ky do të jetë prezent për të thënë që po bëj shumë gjëra, që mot të kemi fatin ta kemi në krye të një bashkie të mrekullueshme. Tani te trajnimi I inspektorëve, te transparenca, tek efikasiteti, e di ky Dashi që jo kudo sundon shteti, le ta themi kështu. Jo kudo. Për shembull do I tregoj Dashit unë një lajm që nuk e di pse Dashi nuk e ka komentuar. Dhunohet drejtori I AKU Shkodër, policia nis hetimet. Pra këtë do të kishte dalë Dashit thoshte. Unë me cilësinë e krye-inspektorit të Republikës deklaroj se por ne kemi këtë qendrim që. Dhe kur thash që nuk e kontrollon shteti gjithë territorin në Shkodër për shembull. Ka jo vetëm post të blloqi, por ka dhe kabina, ka karakolle. Po kanë shkollë, kanë shijak, ka këtu në rrethinat e Tiranës. Ka karakolle më tamam. Nga ato kabinat ku rin me detyrë roje të cilët nuk janë të shtetit. Nëse më lejohet ta them deri këtu. Dhe deri këtu, mirë, jemi okay, faleminderit. Po Dashi që është me transparencën, me lesh me qime, duhet të hapi llogari për këtë. Dhunohet drejtori AKU Shkodër, sepse pak ditë para drejtorit të AKU Shkodër, u dhunua një kolegu ynë, Ervin Dushi. E bëri gjak pronari një marketi, sepse ai kishte zbuluar mallrat skaduara. Gjak po them. Kishte zbuluar mallrat skaduara. Pra Dash, idhu.
iqma, Peqin nuk e kam përdashin i ra rastësia, sepse gjatë kësaj periudhe janë bërë kontrole në përpuqje. Dhe rastësisht kontrole në IEPV. Pra, IEPV është burg, si gjen emra, Instituti i Ekzekutimit të Veprave Penale. Burg, vëlla. Burg. Peqin. Zbulohen celular dhe pija alkolike në qeli. Po tjetër? Po ju them një gjë fare të thjesht për celularët. Ka aparate, kaq, jo më të mëdhenj, të cilët pengojnë valët kudo që t'jesh. Sidomos në një IEPV. Kaq, mjafton që të kesh atë aparatin, fat ta ndesësh, funksionojnë telefonat me kablo perfeksion, dhe nuk ka energji, nerva, askush, që të fusi pastaj qoftë në organe të ndryshme të trupit celular, për ta sjellë aty. Një pjesë kalojnë kështu, po në qoftë se shteti zbaton një gjë shumë të thjeshtë, fik antenën, pra vendos, më saktë, ka fazin Faraday, nuk e lejon valën të hyjë, celulari pastaj është një lodër, fut 200 celulare janë kohë, do lozin Tetris, jo të komunikojnë. Për sa i përket pijeve alkolike, dhe celularve tani, po është gjetur dhe drogë. Në këto kontrole, ka një përgjegjës, se këto kanë kaluar, është dikush që i ka futur. Ka njeri për në burg, për në IEPV, flas nga pala këte, jo të dënuarit. Për momentin jemi në kontrol e sipër. Ç'thot Lamallari për këtë? 9 të arrestuar për shpërndarje lëndësh narkotike në afërsitë të shkollave në Kavaj. Lamallari, Smart City do të ridimensionoj sigurinë. Të keqe vllai. Po ka më Smart City se burgu? Pra, në burg ka kamera kudo, mikrofon kudo, gjithçka e kontrolluar. Dhe hyn lopa aty, do të thonë, hyn bidon me alkol, kanë gjetur bidona me alkol në burg. Në mos pastaj të burgosurit kanë përshtatur kazan e bëjnë raki me patate, me kështu gjërash. Ka ndodhur, kam parë një film unë, kohën e luftës së dytë botërore, robërit anglez bënin me lëvoret e patateve, bënin pije alkolike, tip vodke. Mund të ketë ndodhur dhe burgjet e Peqinit dhe këto të tjerat. Por ka kamera. Smart City o shqiptar të dashur, nuk është mjet. Se nuk ka nevojë, ja pas Smart City kanë kap këta çunat. Smart City është qëllim. Qëllimi përfundimtar është kontrolli i çdo segmenti të jetës sonë. Përmes gjithçkaje, para që paguan, rrugës që bën, ku hyn, ku fle, ku hap, kontrolli. Më kesen kohën e verit. Unë mendoj që po të isha patronazhist, do të ndihesha i rrezikuar. Do mbasin vlerat. Në gjithçka dallon fytyrën. Smart City, ku hyre, ku dole, çfarë bleve, me kë foli, me kë qëndrove, që i bie pastaj, nëse ka një kontroll politik jo fort të lejuar, është diktatura më e keqe, më e rrept. Dhe këtu, Lamallar, nuk është problemi që në për shkolla nuk e di njeri. Nuk do njeri. Se nëse ka vullnet, po themon, jo ti, se po ndodh, po një dorë e fort, për shumë për 6 muaj, e zhduk konceptin e drogës. E zhduk, sepse dihet shumë mirë, kush i fut, si shpërndahen, cili është rjeti, kush i blen, e kështu me radhë. Për momentin, mo nga tro, Smart City bën shumë mirë, është politikë shumë e mirë, si duhet e Edi Ramës kjo, kontrolli absolut i Shqipërisë. Me qemi tek Edi Rama, Corriere della Sera, sfida e kryeministrit Rama për të çuar verën shqiptare në çdo cep të botës. Kuptoni ju, do të thënë, ne ndër shumë gjëra që jemi të parë të vetmit, më të mirë të qendra, tani do të bëhemi edhe superfuqi vere. Shqipëria. Të thoshte e rakis, ja bëj halal se është pije kombëtare. Edhe jo se bëjnë tjerë, Italiani bën grapa, ne do bënim raki. Shqipëria, sfida për të çuar verën shqiptare në çdo cep të botës. Kupton, po më vjen vetvetiu për të qeshur, sepse në kohën e verit bile e kam dënuar një nga ekonomistët më të mirë që ka pas, gazetarët më të mirë të ekonomistë që ka patur Shqipëria, i cili tha, Shqipëria bën gabim
që prodhon verë. Shqipëria mund ja shesi rrushin Italisë dhe Francës dhe blerë lirë verën që atje. Dhe në rastin konkret, qoftë se Shqipëria ka ndonjë lind prodhimit Romane Conti, jam dakord ta shpërndaj në çdo cep të botës. Po Shqipëria nuk ka vreshta për të mbajtur vetveten, jo për ta çuar verën shqiptare në çdo anë të botës. Reklam, tha Koçi. Duhet dhe reklama. Tani më dil pak tek i madhi Erion Braçe, opozitari vërtet. Është i vetmi person i cili përveç Sajmir Koreshit, por opozitë qeverisë. Mungesa e infrastrukturës, për trajtimin e ujrave të ndotura në Tiranë do të çojë në kolapsin e qytetit. Atëherë, shumë vjet përpara, po sa shumë, domethënë 26, 24, 22, u bë një projekt me japonezët. Projekti ishte për kullimin ose trajtimin e ujrave të përdorur të Tiranës. Laheshim ne për shembull, këto ujra yp shkonin në kanal dhe diku nga Kashari merre ky ujë dhe trajtohej. Dhe trajtohej dhe dilte ujë i pishëm në fund. Ujë i pishëm. Aq mirë ishim këto mbetjet e ngurta, këto pastroj me klorifikime të gjitha, dilte ujë i pishëm. U dhan parat. Bile nëse keni parë rrugës që shkon për kombinat, nga ky spitali amerikan Tresh, deri në kombinatet janë ca si puse të mëdha. Ato kanë qenë pikërisht për këtë gjë. Dhe Braçe thot, mungesa e infrastrukturës për trajtimin e ujrave të ndotur në Tiranë do të çojë në kolaps e qytetit. Pse me fjalë do të pëlcas, do të dali në rrugët e Tiranës, mundet. Por problemi është që Tirana shkatoi qyteti që nuk i trajton ujrat e ndotura. Por, siç duket, është hapur mundësia që ma nxirr çik Vatikanin. Papa Leone XIV, Luani 14. Europa po plaket dhe pandemia e vetmis po rritet. Ta u kisha zemër papa. Qa toj vllai? Kam llaf të them për te kësaj që ka thënë papa. Europa, ç'pun kam unë me ta, ka thënë një farë Sazani. Edhe ka të drejtë. Po e kam punë me veten time, sepse unë po shoh brezin tim që ka ende flok të zeza, por që si ka fëmijët këtu. Kanë ikur fëmijët, kanë ikur shokët, kanë ikur fisi. Dhe ne edhe tani që jemi me këmbë me dorë, që mund të lëvizim poshtë për pjetë, jemi vetëm. Po plaket dhe pandemia e vetmis po rritet. Po pandemia e vetmis, papi dashur, të falenderoj shumë nga zemër me shumë respekt që ke artikuluar pandeminë e vetmis. Nuk është rastësi. Është investim globalist. Fillon me shkatrimin e familjes. Me shkatrimin e familjes. Agenda të papara, pro divorcit, pro jetës së çastit, qefit të çastit dhe mungesës së përgjegjësive. Ç'është grua dhe burri, pse janë këto, ç'është kjo? Largimi të fëmijëve. Dhe është sponsorizuar i dashur pap. Dhe duhet një kryqëzat, pse jo, për kthimin e familjes, kthimin e njerëzillikut. Për ndryshe, jo pandemi, po do të jetë më e tmerrshmja. Do të jetë, fillon me vrasjen e shpirtit, vrasjen 1.2 miliard të sëmurë mendor numëron kjo botë. E kuptoni se ku jemi apo jo? Kuptoni? Vazhdojmë. Detajet. Esni bashkë me mua dhe më thoni, ndërkohë që lexoni lajmin, nëse do keni të njëjtin perceptim. Zjarr në një magazin në Durrës ndërron jetë një 25 vjeçar nga Bangladeshi. Plagoset kolegu nga Kenya. E patët një ndjenjë gjithësie si që pata unë ndje? Nëse e patët, jemi në të njëjtën linjë dhe jemi në të njëjtën llogoren në luftë kundër kësaj pandemie, si thoshte papa. Magazin Durrës, që janë më e natyrshme, një vend pune në Shqipëri. Ka humbur jetën 25, pra punëtori ka qenë nga Bangladeshi, ai që ka vdekur. Ai që është plagosur është nga Kenya, po shqiptar. S'ka më shqiptar. Jo. Shkonin për restorante në Tiranë. Vinë e ju flasin anglisht
ca vajza aziatike. Pra, dikush është nga Bangladeshi, dikush është nga India, dikush është nga Filipinet. Isha në Vlorë para një muaj. Është një merkato e bukur peshku atje, që edhe shesin peshk, po edhe shërbejnë. Erdhën 2 Bangladeshas. Food, sir? Yes, dhe shumë. There. Dhe në qoj, shkonë bëmë porosit, i sollën këta. Bangladeshas. Oke. Në hotel shumë të mirë në Vlorë. Nga këta. Në Tiranë, nga këta. Kudo janë këta? Ka ikur fuqia punëtore dhe është zëvendësuar me këta. Natyrisht me këmbgulljen e kryeministit të Shqipërisë. Të iken dhe këta dhe ne do kemi vetëm. S'do ketë me nder kush na laj bythën kur të shkojmë nëpër spitale. Ta them dhe një të fundit, Kristi, mos ma merr për kapital. Infeksionet seksualisht të transmetueshme arrin nivele rekorde në Europë. Shkak i vetmisë. Ri robi ç'a të bëj? Po s'di se me kë, s'di ku i bie, edhe përfundon kështu në Europë. Kështu ktheuni në atë dhe, vendosni një prezervativ, edhe vazhdoni jetën normalisht në këtë vend të bekuar, bashkë me senegales. Keni parë video që qarkullojnë që këta japanxhinët që kanë ardhur, shkretët kanë dhe jeti, kanë dhe uri, si që kemi qenë në vitet 90, edhe i fusin duart, grave dhe vajzë, si shofen dhe si lakurishta, një ka ardhë si vera, edhe mbushin duart. Mos u shqetësoni, është kalimtare dhe ata dikur do të bëhen shtetas të drejtë të Shqipërisë. Natë e mirë nga Armir Shkurti, Kristiano Xhanari dhe Zjarr Televizion.